Për të dytën herë brenda 20 ditëve Greqia paralizohet nga një greve re e përgjithshme 24 orëshe, e dyta kundër qeverisë së madhe të kryeministrit Tsipras, që kur ai ka ardhur në pushtet në janar të këtij viti. Greva është organizuar nga Konferenca e Sektorit Publik ADEDI dhe gati privat GSE, që kundërshtojnë projekt ligjin e ri të sigurimeve sociale që pritet miratohet gjatë këtij muaji. Që prej orës 6 të mëngjesit të sejntes janë të mbyllura të gjitha shërbimet shtetërore, ministrit, zyrat e tatim taksave, bashkitë dhe prefekturat, muzet, shkollat, farmacitë dhe bankat. Spitalet funksionojnë me staf emergjence, transporti publik ka ndërprerje shumë orëshe, anijet mbeten të ankoruara në porte ndërsa edhe shumë fluturime të brendshme janë anulluar. Gazetarët kanë kryer grevën e tyre një ditë më parë në mënyrë që të mbulojnë zhvillimet gjatë grevës, ndërsa në grevë marrin pjesë dhe juristët që kundërshtojnë reformat e reja për pensionet. Projekt ligji për sigurimet shoqërore dhe skemat e pensioneve është i dyti i radhës që duhet votojë parlamenti grek për të marrë kostet e mëtejshme të ndihmës ekonomike.